Qytetarët e Bulqizës do ta paguajnë më shtrenjt ujin e pishëm, duke nisur nga dita e nesërme. Ujësillës kanalizimet Bulqizë I ka kërkuar sërtarisht entit regulator të ujit të ndryshoj tarifat e shërbimit për ujin e pishëm dhe ujrat e ndotura. Enti regulator ka miratuar kërkesën e shoqërisë ujësillës kanalizimet Bulqizë. Aktualisht, qytetarët e qytetit të Bulqizës e paguajnë 1 metër kub ujë të pishëm 17 lek, ndërsa nga 1 nëntori me 25 lek. Por në kushtet e rritjes të gjitha çmimeve të produkteve të tjera, qytetarët bulqizak mendojnë se rritja e çmimit të ujë të pishëm është e pavend dhe e papërballueshme. Po rritën na si përballojmë. Na ata kemi tepër. Si përballojmë, jo. Nuk e përballojmë. Jo, nuk I përballojmë. Ni pension s'u I përballojmë. Rritja e çmimit. Se vetë këto çmimet që janë sa s'bojnë mo. Se përballojmë ujitin. Por as dritat, as ujit, as ushqim, si përballojmë. Ni pension. Nuk I përballojmë. Po shumë shtrenjt është. Ne më mal ujit do të kemi pa për shumë. Po si të merë çmimet ashtu. Po patëm dhe ashtu, po s'patëm e nëse gjithë tjertë. E ta pretë më ujti për mu, e ta pretë. E ta pretë ujti, nuk ka shtetë. Nemi pa shtetë. Pa punë, po pa ato. Po që e dhe thone, knoqët popli kur nga shmimi qeveria. Sa ma nalë ma maj për poplit. Popli ka maru, e dhe ngre e ujtë. Në sunimi dhe pa ku ka I sa ardhja, me ngre dhe dy fish e tre fish. Dhe sa popli nuk ngrejtë, atër dhe e mund të bëjë si dhe shefit. Veç tarifës së ujit të pishëm, qytetarët bulqizak do të paguajnë edhe 10 lek për metër kub të ujit të ndotur që prodhojnë. Rritje të çmimit të ujit të pishëm në Bulqizë do të ketë edhe në zonat rurale, ku do të përfshihen klientët familjar, ato publik dhe klientët privatë.